gjende nivele të larta të substancave kancerogjene në chipsat e prodhuar në Serbi. Në kufirin kroat, një nivel i lartë i substancave kancerogjene u gjet në patatet e skuqura me shije speci të prodhuara në Serbi, u njoftua në faqen e internetit të Komisionit Europian. Produkti nuk ka hyrë në tregun kroat dhe është shkatruar nga dogana në kufi. Substanca akrilamide nuk mund të gjendet në ushqimet e freskëta dhe formohet kryesisht gjatë përpunimit të ushqimit në temperatura mbi 120 gradë, si dhe në lagështi të ulët që përfshin pjekjen, skuqjen dhe format të tjera të përgatitjes. Zakonisht gjendet në bukë, patatet e skuqura, drithra mëngjesi, biskota dhe kafe. Siç njoftoi Agjencia Kroate e Ushqimit, vlerësohet se prania e akrilamidit në ushqim mund të rrisë rrezikun e zhvillimit të kancerit në të gjitha grup moshat.